Kosovës së re, të pavarur, populli i Kosovës ka një rrugë të gjatë përpara për të ndërtuar demokracinë e tyre multietnike, por në muajt e parë kanë dëshirën, kanë treguar dëshirën, dedikimin, angazhimin dhe zotësinë për ta bërë një gjë të tillë. Dhe në punën e tyre ata kanë një mik të mirë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti president. Greetings. It is a very important, extremely që të shprehim falënderimet e popullit të institucioneve të Kosovës për ndihmën dhe mbështetjen e veçantë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë popullit të Kosovës për një periudhë gjatë kohore në rrugën e saj për liri, në rrugën e saj për pavarësi, në rrugën e saj për ndërtimin e një shteti demokratik të të gjithë qytetarëve. Prandaj ishte edhe ky rast i jashtëzakonshëm me zonën sekretare që të shprehim këto falënderime tona. Të shprehim zotimin ton se do të vazhdojmë në këtë qasje të mirë të bashkëpunimit, të thellimit të marrëdhënieve mes dy vendeve dhe duke pasur parasysh po ashtu para vetes se kemi objektiv që të ndërtojmë një Kosovë e cila do të jetë Kosovë e vlerave më sublime, demokratike dhe të drejtë të gjithëve. Në këtë rast them se për ne do të jetë po ashtu kthese veçantë edhe kjo pjesë e zhvillimeve, sidomos në aspektin ekonomik, të ringjalljes ekonomike të Kosovës dhe bërjes Kosovës faktor i rëndësishëm i paqes dhe stabilitetit. Faleminderit. Mr. Prime Minister. Faleminderit zonja sekretare për mbështetjen e fuqishme që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë Kosovës, popullit të saj. Kosova është shtet i pavarur, sovran demokratik, është vend i paqes, stabilitetit me perspektivë zhvillimi. Me bashkëpunim të shkëlqyeshëm me gjitha vendet e rajonit, Maqedoninë, Shqipërinë, Malinë e Zi, ndarmen e afër demokratike, besojmë edhe me Serbinë. Kosova ka arritur progres në këtë periudhë të shkurtër 6 mujore të pavarësisë. Një progres ky i përshëndetur nga e gjithë bota demokratike. Kjo është një vizit dhe takim historik, sepse është delegacioni parë i Kosovës së pavarur që viziton Washingtonin. Ne shprehem zotimet tona për progresin në Kosovë, por naturisht edhe për gjësit e reja që do t'i marim për Kosovën si shtet që t'jetë pjesë e familjes euroatlantike, pjesë e NATO-s, e bashkimit evropian dhe marrëdhënieve të shkëlqyeshme gjithmonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kosova dhe populli amerikan për ulën para qeverisë dhe popullit amerikan për mbështetjen. Thank you very much, Secretary. Thank you. I can hear you. Çfarë i keni sugjeruar udhëheqjes kosovare, duke pasur parasysh qëndrimin e Serbisë dhe Rusisë për unë mendoj se Kosova e ardhmja e Kosovës do të jetë shumë e shkëlqyer. Ka njerëz të ka një popull të vendosur, miq të vendosur, qeveri të vendosur. Është e sigurt, është të gjithë janë të kënaqur që pan daljen e një Kosove të pavarur, po unë e përsëris që ka 40 vende të cilët e njohin Kosovën. Shumica e NATO ose Bashkimit Evropian e tjerë, por edhe vende të tjera në Azi dhe Lindin e Mesme, dhe unë e di se do të ketë të tjerë në të ardhmen. Gjithmonë ka vende të cilat nuk e njohin formalisht Kosovën, po kanë marrëdhënie shumë të mira, sidomos vendet fqinje. Dhe kështu unë besoj se në qovë se Kosova do të vazhdoj të koncentrohet për të ndërtuar demokracinë e ti multietnike duke mbrojtur të drejtat e minoriteteve, e pakicave, e drejtat e tyre fetare, tjera, atëhere ne kemi konferencën e donatorëve për shembull që ishte shumë e rëndësishme dhe ata që nuk duan të shikojnë një Kosovë të pavarur e shikojnë se do të ketë një ka një Kosovë të pavarur e cila do të vazhdoj të jetoj si e tillë. Ne do të si Shtet e Bashkuara do të ndihmojmë në të gjitha mënyrat. Ne duam marrëdhënie shumë të mira me Serbinë dhe tashti që shikon drejt perspektivës evropiane, ne Kosova
dhe Serbia do të bëhen pjesë e Evropës. Ata do të jenë pjesë e shtëpisë evropiane dhe do të bëjnë reformat e domosdoshme për të qenë pjesë e të ardhmes e Evropës. Dhe këtë do të vazhdojmë ne të njohim dhe të vëmë në dukje. Udhëheqja e Kosovës e demonstron se është e zonja që të siguroj këtë të ardhme. Madam Secretary, by sending Undersecretary Burns to Geneva this weekend, is the United States Shtetet e Bashkuara a është gatshme për marrëdhënie